Se nuk i referohemi statit. Se nuk i referohemi në çdo dalje publike, nuk i referohemi statit. Për arsye sepse detyrimi ligjor që ka një stati është që shportën e mallrave dhe shërbimeve duhet ta updetoj, ta përditësoj, ta përmirësoj një herë në 5 vjet. Ka 20 vjet që se përmirëson. Iku kjo. Nuk i referohemi fare në statit, e di si mblidhen të dhëna. Edhe i referohesh gjithmonë? I referohem Numbeos dhe portaleve ndërkombëtare. Është e shtrenjtë Tirana sipas Numbeos? Ka Tirana, një kosto Tirana po them që të lartë mesatare apo të përballueshme. Jo, Numbeos thotë që Tirana është 57.2% më e lirë se sa New York. Ja ku e kemi Numbeos. Kualiteti i jetës në Tiranë, le të themi po. Cost of living index. Po, i përcakton indeksin e të gjitha këtyre. Janë indekset për gjitha, indeksi shëndetit, indeksi klimës, po, unë flas për kosto produkcesh dhe shërbimesh, janë dy gjëra të ndryshme. Ai që do të hyjë te Numbeos të moderuara. Le të hyjë tani te faqja e Numbeos. Tani në këtë moment dhe këto që thash unë të sot me sonë tani i kam dhjetë. Po edhe këto që po nxjerrim ne janë Tirana, po reale. Tirana to 57.2% më lirë se New Yorku dhe kostoja. Tash ta dëgjojmë. E para të shpjegojmë vitë eliti. Qiraja pra në Tiranë. Çfarë është kostoja jetesës në një qytet si Tirana? 57.3% më lirë se New Yorku. Këtë krahasim bën Numbeo. Tani unë përmenda të gjithë këta tregus që lidhen, mund të jap dhe qiratë më pas si ka ndryshuar edhe të krahasuara me rajonin për të thënë që ka një rritje të përjetshme të kostove të produkteve dhe shërbimeve.